Kjo është rruga Thoma Kalefi, një nga segmentet kryesore të qytetit Elbasanit, e cila prej 6 muajsh paraqet këtë panoramë sa po bie muzgu. Në këtë rrugë 800 metra të gjatë që fillon ngjitur me bashkinë e qytetit deri te kryqëzimi i Cërikut, nuk ka ndriçim, pasi sistemi është prishur që në kohën e nisjes së rikonstruksionit të saj. Banorët e kësaj rruge janë të shqetësuar për sigurinë e jetës, ndërkohë që nuk kuptojnë zvarritjet që po kryen gjatë punimeve. Janë prek kablat çojnë, edhe nuk interesohet asnjani. Janë anku njerëzit, gjithë këtu po mos janë dritat e dyqaneve bëhet pus. Të nxjerr tjetri syt. Sa ndriçimi vjen vetëm nga dritaret e apartamenteve. Bashkia nuk ka bërë asgjë, asnjë lëvizje. E lënë rrugën në këtë situatë të mirë, sidomos tash që mungojnë edhe shumë kapake nga pusetat. Është shumë rrezik i madh për dikë që nuk e di lagjën, mund të shkeli keq të bjerë brenda. Kjo rrugë shërben rreth 8000 banorëve të kësaj zone, por pavarësisht kësaj, bashkia nuk është përgjigjur shqetësimit të qytetarëve për këtë situatë. Në një bisedë telefonike për Vision Plus, nën kryetari bashkisë Serafin Papa e justifikon këtë gjendje me investimin e papërfunduar të rikonstruksionit të rrugës, por nuk shpjegon arsyet e kësaj vonese të pajustifikueshme.